Sa i përket marrëveshjes së 90 prillit 2013 në Bruxelles, ky është qëndrimi im dhe i qeverisë që unë e drejtoj. Asociacioni i komunave i dalur në parim nga marrëveshja e Bruxellit, Thaçi-Daçiç, apo marrëveshja e parë e parimeve siç njihet ndryshe, si një mekanizëm i tillë mund të konsiderohet nga Republika e Kosovës me këto kushte. E para, asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. E dyta, asociacioni nuk mund të jetë monoetnik. Duhet të ndërroj emrin, nuk mund të ketë bart asnjë pushtet publik apo ekzekutiv dhe duhet të shërbej vetëm bashkëpunimit horizontal të komunave si pas kushtetutës dhe ligjet për veçqeverisë lokale kreu 5. Të drejtat e pakicave kombëtare dhe mekanizmat mbrojtës përkatës duhet të ngërthejnë parimin e reciprocitetit ndërmjet dy shteteve respektive, si dhe të marrin parasysh standardet dhe modelet evropiane. Qetësi, ju lutem, deputet. 4. Para vendosjes së asociacionit, strukturat ilegale të Serbisë në veri shuhen dhe bëhet dorëzimi i të gjitha armëve ilegale. 5. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Dhe vetëm pasi Serbia t'i ketë pranuar parimet e kartës organizatës së kombëve të bashkuara në raportet e saj ndërshtetërore me Republikën e Kosovës, dhe 6. Presidenti i Serbisë i tërheq letrat e dërguara te 5 shtetet anëtare të BE-s dhe tek të tjerat për mos pranimin e aplikimit Republikës së Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, që paraqet edhe shkelje të pasoj marrëveshje Thaçi-Daçiç të 19 prillit 2013. Ju faleminderit.